Greqia është zhytur edhe më thellë në krizën financiare pasi programi ndihmës në të cilin është mbështetur për 5 vjet skadoi mes natën e datës 30 qershor. Qeveria po ashtu nuk arriti të shlyejë borxhin Fondit Monetar Ndërkombëtar në vlerë prej 1.6 miliard eurosh, duke u bërë vendi i parë i zhvilluar që dështon të paguajë këstet FMN-s. Kemi informuar bordin ton ekzekutiv se Greqia tani është në borxhe dhe mund të marrë financime të tjera vetëm pasi të shlyejë borxhet e papaguara. Deklaroi zëdhënësi i FMN-s që konfirmoi se fondi po shqyrton kërkesën e vendit për zgjatjen e afatit të pagesës. Ministrat e financave të Eurozonës nuk kanë pranuar kërkesën e Greqisë për të zgjatur paketën e shpëtimit të vendit. Megjithatë, ata do të takohen përsëri këtë pasdite për të diskutuar për një propozim të minutës së fundit të kryeministrit grek për një program të tretë shpëtimi dyvjeçar prej 29.1 miliard eurosh, si dhe ristrukturimin e borxhit grek përmes fondit evropian ESM. Kërkesa e fundit e Athinës duket se ka për qëllim që vendi të vazhdonte të mbetej në bordin e Bankës Qendrore Europiane, duke qenë se pa një program, pa negociata në proces, banka mund të jetë detyruar të marrë një linjë të ashpër. Zyrtarët e Bashkimit Evropian kanë pranuar prej kohësh se Greqia ka nevojë për një paketë të re shpëtuese pas skadimit të programit aktual, por kanë insistuar se vetëm një përfundim i suksesshëm i programit të shpëtimit do ta kualifikonte atë për një të tretë. Bankat greke të mbetura pa para po përpiqen të rregullojnë pagesat për qindra e mira pensionistë. Mes frikës në rritje se kontrollet kapitale të imponuara gjatë kësaj jave nuk mund të jenë të mjaftueshme për të parandaluar situatën e vështirë financiare. Rreth të gjata janë krijuar në bankomate dhe degët e mbyllura në të gjithë vendin. Ministria e Financave tha se 850 degë të bankave hapen të mërkurën, por vetëm për pensionistët.